shikohu në jam një grua fort që kam ditur të aprovaloj jetën, shpesh qaja. Si ka qenë vëndi juaj preferuan? Fillimisht o ndërtu Hotel Tiran dhe ishim gjithmonë aty. Pastaj ishte Cafe Europa, shumë e preferuar, Dark Cafe ishte dhe shpia. Vinin shumë miq. Ka pasur një pjatë preferuar? Dori gatuante edhe vet peshkun, e gatuante shumë mirë. Madje unë kam mësuar ta peshkun nga që Dori e gatuante aq mirë. Pija e preferuar? Vera, le të them. Bira. Po ndërkohë filma, shikonte kinematografi, muzik, Joe Cocker ishte këngëtari jonë i preferuar. Filma shikonte edhe nganjëherë më çuditse. Nganjëherë shikonte edhe Tomin dhe Jerry dhe dëgjoheshin të qeshurat nga dhoma gjumit bashkë me ndonjërin nga fëmijët. Ka qenë smundje gjatë? Smundja ka qenë një vit, shumë e vështirë, jo vetëm për faktin që unë e mora vesh që në fillim, përveç vuajtjeve të Doris. Dori u operua dy herë. Për mua ka qenë shumë e vështirë sepse për gjatë gjithë vitit duhet bëja sikur. Nuk bëj dot sikur. Dhe Dori e kuptonte që unë e gënjeja, por mbase nganjëherë dhe i pëlqente. Nganjëherë thoshte, mos u lodh kosa, unë e di. Përsa bëj kimioterapi, unë e di çfarë kam. Dori u kurua në Greqi. Unë flisja me mjekët, sepse ato flisnin vetëm anglisht, Dori fliste italisht. Dhe shpeshherë mjekja më thoshte gjë tjetër dhe unë kthesha dhe i thoshte Dori gjë tjetër. Herën e fundit që bëm takimin me mjekën, ajo më tha mua që Dori nuk është mirë, besoj që der në ver do jetë me ju. Edhe unë kthehem dhe i them Dorit diçka tjetër. U përpoqa që ta gënjeja. Edhe Dori tha, mund t'i bëj një pyetje mjekes? E mendova që pyetja do ishte e lidhur me kemion që do bënte. Dhe Dori e pyeti, "Dhe sa muaj jetë kam sepse të merrem me krimtarin?" Se ai po shkruante një libër me tregime që ne kemi vënë në Brno. E kemi botuar dhe kemi quajtur Romaneti. Dhe mjekja qeshte dhe më tha, "Mua e ke kod në anglisht, e ke kod që se ai i kupton gjithë."